Violeta dhe Chica e Soj i kanë byt filterat, nuk po dihet më se cila është nëna e cila bia. Këngëtarja e njohur kosovore Violet Kukaj është njëra ndër këngëtarët më mezen e vend. Ajo tashmë është shumë aktive dhe me projekte të reja muzikore. Violeta gjithashtu është aktive edhe në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. E në fotografinë e fundit, shihet ajo bashkë me vajzën e saj, ku të dyja kanë vendosur filtera dhe nuk po dallohen fare nga njëra tjetra. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.